Preseva për të 9-ën herë me radhë ka organizuar festivalin Bar Kombëtar Ditët e Komedisë Shqiptare. Edicioni 9 i këtij festivali të teatrove shqiptare nga mbartërohet etnike rrit entuziazmin në prag të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Në festival po marrin pjesë 8 trupa teatrale, ndër të cilët Teatri Kombëtar i Kosovës, ai i Shqipërisë dhe trupa tjera teatrale nga Maqedonia dhe Vistet Shqiptare. 8 shfaqe nga 8 teatro ndër MNZ dhe jemi të sigurt se publiku preshevar ka çka të shiqoj. Ka me çka, domethënë, të shijoj këtë festival. Dhe përshtypjet e tona janë se fillimi është jashtëzakonisht i mirë. Kemi startuar me natën e 12 të Teatrit Kombëtar, që është përcjellur me interesim jashtëzakonisht të madh, dhe shpresojmë se në të njëjtën formë dhe në të njëjtën mënyrë do të vazhdojë deri në 7 nëntor, kur edhe mbyllet me shfaqen milioneri nga Teatri Bylis. Për Nebi Islamin, regjisor, festivali tradicional Ditët e Komedisë Shqiptare në Preshev, nga viti në vit po begatohen duke sjellë performancë profesionale para publikut ardhshës preshevar. Nga viti në vit, festivali i komedisë ka ardhur duke u begatuar, duke sjellur figura dhe shembulltyra të halkës kompozicionale, dramaturgjike, skenike, si regjisor, aktor, dramaturg, kritik, të shquar, të hapsirës, kryesisht ata njerëz që profesionisht janë marrë me këtë çështje dhe mund të them se jo vetëm është reformim, por është një avancim. Të kënaqur me organizimin e sidomos me publikun, janë ndarë edhe aktorët e shfaqjes Darka Private të regjisorës Burbuçe Berisha, të cilët u pritin jashtëzakonisht mirë. Pse rruga kjo pak më e gjatë, me disa pritje pak më gjata, megjithatë ja vleti për shkak se publiku kjo shumë i mirë, pritën shfaqjen shumë mirë dhe kalum jashtëzakonisht mirë. Edhe pse është hera parë edhe për shkak të 100 vjetorit të pavarësisë, kështu që kemi dhënë ndoshta publikut për shëves një shfaqje që meriton më japë edhe në Preshev, për shkak se publiku preshevor janë shumë të mirë dhe janë shumë ardhshës, kështu që jam shumë i lumtur që sonte ndodhëm këtu. Festivali Ditët e Komedisë Shqiptare në Preshev mbahet që nga vitet e 90-ta, kur në Kosovë institucionet serbe kishin uzurpuar teatro dhe të gjitha institucionet arsimore e kulturore, duke mos lejuar as zhvillimin e kulturës shqiptare. Ndërkohë, edicioni 9 në Preshev po mbahet në vigjilje të 100 vjetorit të shtetit shqiptar.